Rikthehemi përsëri bashkë në studio, jemi në transmetim të drejtë për drejtë pas hapësirës publicitare me rubrikën Opinion. Do të flasim për disa rreth zhvillimeve më të fundit, nderuar shikues, dhe me në studio është drejtori i Unit Informacioni, Zoti Anton Avilekaj. Përshëndetje, mirëseardhë. Mirëseardhë. Ne ta nisim me ekonominë dhe të flasim pikërisht për të ardhurat, ajo që ka qenë më tepër e debatueshme dhe kryefjale këtyre ditëve. Sa serioze është situata e mosmbledhjes së të ardhurave të planifikuar? Këtë e kam pranuar edhe kryeministri edhe FMN-ja edhe Ministri e Financave, që është situatë shumë serioze. Mungesat janë të mëdha. Në po të llogaritet vetëm dogana ishte një mungesë prej 150 milion dollarësh në 5 muajt e parë të vitit. Një pasqyrë nxorë dje Ministri e Financave për të ardhurat në tatimet dhe dogana bëi fjalë për rreth 134 miliard lek ose rreth 134 milion dollarë. Që është një shumë e konsiderueshme një mungesë e madhe dhe që ka të bëjë me dy që ka që na vë para dilemës që ose kemi një planifikim të keq nga qeveria të buxhetit të shtetit, siç pretendohet nga disa përfaqësues të qeverisë, pra janë planifikuar të ardhurat më shumë se sa mund të merreshin me paketën e re fiskale, e cila ndryshon çdo vit që ka ardhur e majtë në pushtet, ose kemi të bëjmë me korrupsion, ose janë dy e bashkë atëherë. Mungesa e transparencës që karakterizon qeverinë nuk na lë të kuptojmë nëse kemi të bëjmë me një planifikim të keq apo kemi të bëjmë me korrupsion galopant në dogana dhe tatime. Por ajo që duket nga disa të dhëna është që janë të dyja bashkë. Për shembull, një nga tregusit më të dobët është renta minerare që duket në të ardhurat, e cila ka rënë vetë 50%. Kjo mundohet justifikohet nga qeveria me uljen e shpive të minerareve në tregu ndërkombëtar. Por nuk ka asnjë tregus që të na bindë që duhet të binde 50% për shkak të rritjes së çmimit të naftës. Mund të binde rreth 20-30%, nëse do u referohesh në çmimin e naftës, të paktën që është çmimi kryesor që kontribuon në këtë të ardhur. Por më shumë se 50% nuk do të ishte kur kaq. Pra ky justifikim është bie, rrëzohet, pak të nuk mban në atë masë që është dëmi. Kështu që duke pas parasysh edhe hezitimin e FMN-s, këtu nuk kemi të bëjmë me një planifikim të gabuar, sepse FMN-ja ka qenë mbikëqyrëse e planifikimit të buxhetit. Bashkë me paketën e re fiskale, FMN-ja ka qenë këtu në fund vitit që 2014, ashtu siç ishte në fund vitit 2013, për të planifikuar paketën fiskale dhe se si do planifikoj buxheti pas paketës fiskale që miratoi qeveria. Dhe FMN-ja ka shumë vërejtje edhe për paketën fiskale që u bë disa ndryshime të vogla, por sidomos për performancën e mbledhjes të ardhurave, jo për planifikimin e qeverisë. Pra, problemi i FMN-s është korrupsioni në administratën e tatimeve dhe doganave, në administratën e taksambletëse. Kështu që nga këto konkluzione, nga këto informacione, nga këto sinjale që jep FMN-ja, që është një organ i vetëm transparent deri tani, mund të kuptojmë që këtu kemi të bëjmë me një problem shumë të madh të korrupsionit të administratave, taksambletëse. Problem që nuk mund të zgjidhet, në qoftë se është menduar të zgjidhet kështu nga kryeministri, me ata aksion që ka paralajmëruar që do të bëjnë në shtator për luftën kundër evazionit fiskal. Sepse këtu nuk kemi të bëjmë me mungesën e vullnetit nga biznesi, por kemi të bëjmë me një korrupsion të brendshëm të administratës doganore dhe tatimore. Kështu që ndoshta mund të flasim pak më vonë më gjatë për këtë çështje, por planifikimi ligji i ri për kundër evazionit nuk pritet të sjell rritje të ardhurave, por do të sjell një aksion të ri me viktima të reja. Ndërkohë FMN-ja ka thënë se do të rikthehet në fund vitit, do të japë kohën e kërkuar qeverisë për të parë nëse qeveria arrin të shtojë të ardhurat e saj, atëherë do të vazhdohet me këtë plan që është. Në të kundërt, FMN-ja lë të kuptohet se do të kërkojë uljet shpenzimeve publike, që është dhe ajo që ka na intereson ne si qytetarë të vëndit dhe si përfitues shpenzimeve publike. Nga ana tjetër, kemi dhe një rishikim buxhetit që pritet bëhet publik, ende nuk është bërë publik. A dim çfarë ka ky rishikim i buxhetit? A mendon qeveria që tani të filloj të uli këto shpenzime publike me këtë rishikim buxhetit? Po, e para njërë që është më e rëndësishme është FMN-ja.
Do më thënë që ne nuk kemi transparencë dhe që e thamë, por nuk kemi transparencë as minimale për të thënë që ne na dështoi marrja e kësaj tradhës nga FMN-ja. Sepse performanca jonë në brejën e taksave ishte e dobët, shumë e dobët. Pra, pas kësaj, shlasim që në fund të vitit FMN-ja do rishë dëshoh nëse do ta lëvroj këstin që i bindet ishte kësti i katërt, jo i tretë. Pra, kjo është e para. E dyta është rishikimi i buxhetit është bërë gati tashmë. Ne kemi një projekt të buxhetit të rishikuar, ku parashikohet rreth 82 milion dollar të prerë nga buxheti, nga shpenzimet, sigurisht nga të ardhurat, sepse të ardhurat mungojnë. Janë prerë dhe shpenzimet, pra 82 milion dollar është llogaritur nga qeveria që do të shkurtohen për shkak të mungesës të ardhurave. Por nuk është parashikuar nga qeveria, nëse mungon financimi jashtëm, do më thënë kësti FMN-s për këtë vit, çfarë do të ndodhë? Pra, qeveria mendon që kësti do të marë, duke bërë një aksion si e i shtatorit për evazionin fiskal, por për sëri edhe si kur të marë, atë kësti do të ketë 82 milion dolar shkurtimet të shpenzimeve. Në sektorët, si pas projektit budgetit që kemi ne, sektorët do të preken më shumë, janë për shumë sigurimet shërqërore, sigurimet shëndetësore, sektor shumë të rëndësishëm, kompensimi i shpronarve, të cilët edhe me këto fonde kompensimi tani janë shëndruar nga pronar në pensionist, më imaginohet për sajtë nëse shkurtohen akoma, këta nuk janë mas pensionist thjesht. Pra, këto shpenzime janë shumë të rëndësishme, dhe jo për të shkurtuar me njëherë sa po gjendet në vërtësi buxhet i shtetit, nuk do t'jenë me siguri këtë nga shtatori. Ju thatë se do t'a zgjeronim pak sa më tepër. E kam fjallën tek aksioni paralajmëruar në shtator kundër evazionit fiskal dhe tek të ardhurat, sa do të ndikoj, sa pritet të ndikoj? Shkurtimisht e thashë që nuk besoj se do të ndikoj, sepse ne patëm një shëmbull mini aksioni, i cili është duke u zhvilluar akoma tani në jugun e vëndit, dhe sidomos në zonat turistike në perëndim të vëndit, por kryesisht në jug, e përqendruar në jug, nga Vlora deri në Sarandë. Kemi një aksion ku ka marrë pjesë madje edhe drejtoresha e tatimeve. Ka shkuar vetë atje për disa kohë që të shmangë evazionin fiskal, sigurisht që aty ka evazion fiskal. Por kjo evazion fiskal është i imponuar nga kushtet ku operojnë operatorët turistik shqiptarë, të cilët kanë një mundësi kohë për të pasur turist, për të pasur punë, maksimumi 2 muaj, në rasin më të mirë, po normalisht kanë 25 ditë mundësi për të zhvilluar biznesin. Dhe në këto 25 ditë mundësijet për zhvilluar biznesin, atë që ata paguajnë taksa vjetore për të, nuk besoj se u delë logaria që të paguajnë të gjitha taksat, dhe sigurisht që janë evador të detyruar. Ndryshe do të ndullin biznesin. Pse të them që ndryshe do të ndullin biznesin? Sepse kjo ndodhi gjatë kohës që shkoj drejtoresha e tatimeve atje, shumë prej bizneseve u mbyllën deri sa të mbaron të aksioni i tatimoreve në jug. Dhe vazhdojnë të jetë mbyllur deri sa të ikin tatimorët. Pra, ky aksion ishte i paralajmëruar për shtatorin, mendoj që do të gjej bizneset e mbyllura. Nuk do të gjej bizneset e gatshme për të paguar, për të vënë kasën ata i sekanet e tjera. Kështu që rezultati nuk besoj se do jetë pozitiv, për kundrazi do të jetë një rezultat që do të intimidoj më tej biznesin, do të atërëm më këtej investimin në çdo sektor të ekonomisë, do të mbyll bizneset cilat që tani janë me humbje dhe mundohen që përmjet evazionit të zbusin humbje ose të nxjerrin sa do pak fitim, në ditën e fillimit të aksionit ato do të mbyllen, do të shpallen mbyllur, për të pritur në pritet një ditë tjetër më të mirë, nëse do të ndryshonte, do të vinte ajo ditë e mirë, sepse duhet pas parasysh që vetëm shpresë që lindi nga fjalët e Ramës për aksionin kundër evazionit ishte që ndoshta nëse ai ka rezultat, ky aksion do të ketë ulje taksash në janar, pra do të kemi një paket të re fiskale. Viti 3 që ndryshon paketa fiskale. Ndryshimi i paketës fiskale është problemi më i madh në fakt këtu, më shumë se evazioni, sepse një biznes që vjen për të investuar në Shqipëri kërkon një paketë fiskale të pandryshuar të paktën në 5 vjet. Ndërsa ne kemi një paketë fiskale që ndryshon çdo vit. 2 vjet e para ka ndryshuar me ngritje, tani që nuk ka ku të shkojë me ngritje, kryeministri premton uljen e taksave për të zgjeruar bazën e taksapaguesve. Kjo thirrje ju bë sikur ai do rrisë taksat në 2013-ën, në fillim për do të thonë në fund 2013-s për 2014-ën, që nëse do të rrisë taksat do të
do të tkurët baza e taksa paguese, sepse kjo është një reagim normal i biznesit. Pra, këtu kemi të bëjmë me prova të njerëzve të pasprovuar në drejtimin e vendit. A, duke qëndruar me pyetjet fundit në këtë pjesë të bisedës, a mundet që nëse gjërat shkojnë keq, le të themi, dhe FMNA kërkon një ulje të shpenzimeve, mund të jenë këto shpenzime publike të reduktojnë edhe përpjekjet e qeverisë për të ofruar më shumë punë publike të dukshme për njerëzit, çka do ta kufizonte deri diku edhe performancën e qeverisë ndaj publikut? Mund të bëj dëm në këtë drejtim, mund të kërkoj FMNA gjëra të tilla, apo kjo pritet të shikohet se ç'ndodh? Nuk te do të shohim çfarë do të ndodh. Punë publike në çfarë kuptimi e keni fjalën? Po shkura rrugë, gjë që po, punë publike ti shoh. Po, por ne kemi ka disa punë publike të cilat duhet të vazhdonin prej 2 vjetësh. Që kanë mbetur, që janë zhvilluar me ritme shumë nga dalta. Nuk e dim çfarë projekte që janë ofruar, por ne kemi pasur punë publike që këtyre 2 vjetëve. Nuk është si sot opozita, kemi pasur sheshet e qyteteve që ishin iniciativë kryeministrit, të cilat u bën në përgjithësi në bashkitë kryesore, sidomos bashkitë e majta, por rezultati i tyre në ekonomi sigurisht nuk ishte pozitiv, sepse nuk në sheshin e qytetit nuk prodhon biznes, nuk prodhon të ardhurat, nuk prodhon zhvillim ekonomik. Në teoria e kryeministrit që një shesh i bukur mund të rris performancë ekonomike të vendit, ende nuk është vërtetuar, do të shohim vite të ardhme. Por këto e kanë qenë investimet, këtu është përqendruar qeveria, është përqendruar investimet tilla si sheshe qytetesh, fasada kryeministrisë e tjera e tjera, dhe këto tani pas 2 vjetësh në vend që të kemi një efekt pozitiv në ekonomi nga ato investime që ka bërë qeveria, sepse sigurisht qeveria është, po ta shohim si investitor, është investitori më i madh në vend, sigurisht, por kur investitori më i madh në vend bën investime jo rentabël, atëherë ekonomia do të marrë këtë drejtim, drejtimin e investitorit që jep investitori më i madh në vend. Kalemi tjetër zhvillim në vjeshtë, kryeministri ka paralajmëruar përfundim të reformës në drejtësi, ndërsa versioni Euralius kërkon një këshill të lartë të drejtësisë larg çdo influence politike, ndërkohë që palët brenda janë më tepër me debatin se kush do të ndikojë më tepër, presidenti apo qeveria te KLD-ja? Si mendoni ju, cili do të jetë versioni? Versioni Euraliusit është një version që krijon më shumë besueshmëri për publikun. Sepse ai version nuk e thot drejt për drejt, por e thot indirekt që nuk duhet të ketë akses në drejtësi as qeveria, as presidenti. Pra, sido që të ndodh formulimi politik, sido që të jenë pushtetet nesër, pas nesër e tjera e tjera, sot mos të ketë më drejtësia të bëjë me politikën, por të jetë totalisht jashtë politikës. Ky është një version i cili u paraqit në Komisionin e posaçëm të reformës, nuk u tha nëse e mbështesin forcat politike, forcat politike kanë deklaruar tashmë që do bëjnë projektin e tyre, por ky është projekti që kërkon më shumë besim të publiku, që sistemi gjyqësor të kontrollohet nga ekzekutivi, të kontrollohet nga legjislativi, por asnjëherë të kontrollohet në kuptimin e çekut, jo të kontrollit të marrjes kontrollit, të mbikëqyret, domethënë, por jo të kontroll të kenë ata frenat e pushtetit drejtësisë siç është sot. Sot ne kemi një sistem drejtësie që praktikisht varet nga pushteti politik, sepse kemi gjykatë më lartë dhe gjykatën kushtetuese që varen nga organet politike si parlamenti dhe presidenti, të cilat janë organet më të larta, dhe kemi çështje gjyqësore të cilat kalojnë nga shkalla e parë deri në shkallën e tretë dhe ndonjëherë edhe në shkallën e katërt, që është gjykata kushtetuese. Nuk ka ndarje me ligj se cilat çështje gjyqësore mund të apelohen për shkallën e dytë, jo më pastaj deri në shkallën e pestë, deri në shkallën e katërt, siç e ka Shqipëria. Pra në botë ka një ndarje të çështjeve që kalojnë vetëm në shkallën e parë, pastaj një grup çështjesh tjera mund të kalojnë në shkallën e dytë, pastaj për shkaluar shkallën e tretë ose në tutje, varet nëse kanë shkallën e tretë ose të katërt, sepse ndodhet edhe gjithskan, por kur kanë nuk kalojnë dot gjitha çështjet aty. Por çfarë kemi ne? Ne kemi një sistem drejtësie i cili varet shkojnë në gjykatë lartë, i cili është organ që varet nga politika. Gjykata e lartë është organ politik i gjyqësorit. Por kjo gjykatë e lartë ka ndikimin e vet në të gjitha organet gjyqësore, në organet që rregullon drejtësia vetveten, siç është konferenca gjyqësore për shembull, siç është KLD-ja. Në të gjitha këto është gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese, është presidenca direkt dhe parlamenti direkt dhe bashkë me ekzekutivin që kanë përfaqësuesit e tyre. Dhe duke u futur këto 5 përfaqësi
politike në sistemi gjyqësor e kanë shkatruar sistemin dhe e kanë bërë të tillë. Nuk është bërë vetë sistemi gjyqësor i shkatruar, është bërë nga politika, është bërë për interesat e politikës. Sot Euralios i propozon të largohet politika në sistemi gjyqësor në të gjitha shkallët dhe kështu sistemi do të rregulloj veten. Sigurisht që ligji do të përcaktojë largimin e të korruptuarve të tjerë. Sigurisht që imuniteti gjyqtarëve nuk do të jetë kryqëz është. Por ne do të kemi më në fund një institucion e drejtësie të pandikuara nga politika, nëse do të realizohet ky projekt. Por kam frikë se nuk do të votohet nga palët. Do të kemi sërish tek debatet e mekanizmat e njohura, duke qëndruar tek drejtësia, po në format e saj të konkretizuara në shumë herë përcjellim historitë njerëzve që kërkojnë drejtësi, një histori që e ka kapur dhe po zhvillon News 24 këtë ditë, është historia e 100.000 eurove të humbura, të zhdukura të aksidentit të Kavajës. Kjo është një ngjarje në fakt që kalon pak perpleks edhe nevi dëshmitar që në redaksi gazetarët pyesin njëri tjetrin se çfarë ka ndodhur në të vërtetë në këtë histori dhe nuk ka ende një organ kompetent që të jetë përgjigjur dhe të sqaroj se çfarë po ndodh. Cili është mendimi juaj për gjithë gjë? Kjo është ajo që ka të bëjë me drejtësinë, por ka të bëjë edhe me policinë. Në këtu në këtë rast ne kemi një polici të zbuluar në fakt nga drejtësia, drejtësia që ka mbajtur një qëndrim jo bashkëpunues në një histori që më shumë vuan nga mungesa e transparencës se nga gjithçka tjetër. Dhe kjo është karakteristike për qeverinë, ne kemi thënë. Edhe policia është pjesë e kësaj mungese transparente si çdo institucion qeveritar në vend. Është një ngjarje që është denoncuar nga qytetarët dhe policia ende nuk ka dhënë versionin e saktë. Ka dhënë një version të pasakt, për të mos thënë më shumë, sepse është përgjinshtruar nga prokuroria, dhe pas përgjinshtrimit nga prokuroria, policia nuk ka marrë as mundimin të sqarojë publikun, të sqarojë të interesuarit, të sqarojë mediat se çfarë pse gënjeu herën e parë. Pse tha që e ka dorëzuar me njëherë në prokurori materialet, sendet personale të viktimës, ndërkohë që i dorëzoi 5 ditë pas ngjarjes ose më mirë 4 orë pasi u bëri deklaratën e detyruar nga media. Sepse nuk do bënte asnjë sqarim dhe asnjë deklaratë, nëse nuk do ishte insistimi i gjitha mediave në vend. Pra, këtu kemi të bëjmë me një polici të kapur në mungesë transparencë që është minimalja, për të mos folur pastaj për më shumë akoma. Dhe ne presim që kjo që policia të na bëjë transparente ngjarjen, sepse mund të nga hetimet që kemi parë ne dhe nga ngjarjet mund të mos jetë vërtet dhe që kanë humbur 100.000 euro në gjatë ngjarjes, mund të kanë humbur edhe më parë, mund të kenë humbur. Por ne nuk kemi asnjë version të saktë policisë. Ne gjendemi përballë errësirës që ka krijuar vetë policia për të fshehur një ngjarje dhe duhet ne dyshojmë që kjo është kriminale, sepse pse do ta fshehte policia ngjarjen nëse nuk do të ishte kriminale? Kjo është në këtë fazë jemi sot, është herët për të folur se çfarë ka ndodhur, por ajo që është kapur në pozita jo ligjore deri tani është vetëm policia. Mirë, në fakt është herët, shumë herët për të folur, por do doja një koment tuaj, si u duket fillimi i punës në bashki të kryebashkiakut të ri zotit Veliaj. Janë 5 ditë vetëm, sigurisht, por nuk mbarojnë statuset në Facebook ku çdo ditë qytetari apo të gjithë ata që janë fan në faqen e zotit Veliaj njihen se çfarë po bëhet sot, çfarë do të bëhet nesër, puna që ka nisur, kontaktet që ka patur. Kemi parë dje jo më larg edhe monumente të restaurimin e tyre që do të jenë gati për 28 nëntorin. Cili është komenti juaj? Duhet një punë shumë supervajsore. Nuk ka ende, ne nuk gjë e parë që prisim të dinim, ishte ajo që sa fonde ka Bashkia e Tiranës, sa janë shpenzuar për nga ky vit dhe sa do shpenzohen deri në fund të vitit. Për çfarë janë shpenzuar dhe për çfarë do shpenzohen? Kjo është puna e parë që duhet bësh si kryetar bashkie. Nëse do të bësh pastaj drejtorit e pastrimit etj. Dhe mund të bësh punë të tilla si të shkosh mbledhës pastrusit të thuash keni kaq afat etj. Kto janë masa. Këto nuk janë drejtim i menduar i një kryetari bashkie. Këto janë masa, masat janë marrë, sigurisht që ka një ndryshim të madh. Nga një bashki që nuk e dinim a ishte kryetari, shkon në punë apo jo, kemi një kryetari që jo vetëm shkon, por shkon shpejt, interesohet, është gjithë ditën në punë, por nuk ka një mendim qeverisës, nga cila dhe ky mendim qeverisës i mungon kësaj majorance, që është gjëja më shqetësuese. Pra nuk kemi të bëjmë me një bashki që merret në dorë, bëhet një bilancë dhe themi jemi në këtë fazë, do shkojmë këtu.
Këto projekte do vazhdojnë, këto nuk do vazhdojnë, këtu do e qëmë Tiranën në një afat të shkurtër, në afat mesëm dhe në afat gjatë. Dhe kjo është ajo që ngrohë ata njerëz që janë mësuar me një qeverisje të tashore, një qeverisje të mirë. Nuk është se ne shqiptarët jemi shumë mësuar në këtë, por shumë shqiptarë shohin se si qeveriset jashtë Shqipërisë, në perëndim. Dhe shpresojnë që ne këtë mendojmë që të shkojmë drejt perëndimit. Nëse do fillojmë qeverisemi kështu, atëherë të themi që kemi të shkojmë drejt perëndimit. Nëse qeverisemi me masat me futjes në burg për këtë arsye apo për atë arsye, masat e prishjes kontratave për këtë arsye apo për atë arsye, atëherë ne do krijojmë një shtet policor shumë të fortë, i cili nuk na garanton rritje ekonomike, por na garanton që do jemi gjithkohës në mbikëqyrjen e policisë. Qoftë kjo bashkiake apo shtetërore. Ju falenderojmë që ishit me ne në studio, vendam bashkë hapësir. Faleminderit. Në vim një hapësirë publicitare dhe kthehemi pas pak. Na ndiqni.